Prokuroria Themelore Republike e Shkup solli urdhër për zbatimin e procedurës hetuese kundër 5 personave të dyshuar për rastin në klinikën e onkologjisë. Bëhet fjalë për ish-drejtorin mjekësor Nino Vasev, ish-drejtorin organizativ Nehat Nui, që kanë qenë në detyrë në periudhën nga viti 2017 deri në vitin 2022 në klinikën për radioterapi dhe onkologji, si dhe për 3 doktor onkolog. Prokuroria Publike i ka propozuar gjykatës penale themelore që t'i caktoj masën e kujdesit drejtorit mjekësor dhe ati organizativ. Gjatë procedurës parahetuese punonim në ekipe me 2 prokuror publik, undërmorën shumë veprime dhe janë siguruar dokumente voluminoze. Me rëndësit e jashtëzakonshme në të gjithë këtë procedur ishin pacientët e onkologjisë dhe familjet e tyre, të cilët dëshirojnë t'i falenderojnë publikisht dhe t'i inkurajojnë t'i denoncojnë të gjitha veprimet eventuale jo ligjore dhe keqpërdorimet për të cilat kanë qenë dëshmitar në klinikën konkrete. 5 persona që janë në hetim dyshohet se kanë kryer veprat penale keqpërdorimi detyrës zyrtare, mashtrim gjatë detyrës zyrtare, si dhe ndim gjatë mashtrimit në shërbim. Stanova zbor, znaczy za krivično delo. Bëhet fjalë për vepër penale, mashtrim në shërbim. Kjo vepër penale është për 2 drejtorët, ato organizativ dhe mjekësor, ndërsa për 3 doktorët onkologjik është për ndihmën e kryerjes së veprës penale, për çka për drejtorin e atëhershëm organizativ kemi edhe 7 vepra të tjera për keqpërdorim të detyrës zyrtare dhe autorizimeve. Rasti onkologjia ka të bëjë me keqpërdorimin e barnave në klinikën për onkologji në Shkup, skandal ky që u zbulua vitin e kaluar. Bëhet fjalë për një rjet të personelit mjekësor në këtë klinik që kanë shitur në tregun e zi ilaçet e shtrejta kundër kancerit, ndërsa pacienteve në klinik u janë dhënë terapi gjysmake dhe jo adekuate.